Vajtojcat dhe marangozët gjejnë punë në PD. Nga Sebi Alla. Kur u lajmërua me megafonin e vjetëruar se do të lindte një parti e re, përveç asaj të punës, sheshi Qytetit Studenti më 11 dhjetor 1990, kaloi në ekstazë gëzimi. Forca re politike pas 45 vitesh regjimi njëpartiak u quajt Partia Demokratike. Një mjek kardiokirurg u vu në krye të saj. Kapi edhe një herë bisturin për ta kaluar në tesërën e komunistit si operacionin e fundit dhe u vetë shpall demokrat, liberal madje, dhe një personazh që konservatorizmin e kishte në deje. Trunku nga ungjisë PD, me një pjesë të drejtuesve, thithte ushqimin nga rrënjët e mëmës Partie Punës. Tashmë kjo forcë politike nuk ka më nevojë për një kardiolog, por një ortoped të mirë që do i duhet të ngjisë një nga një ashtet e dërmuara. Me shpresë se mund të ecë një ditë. Ndonse gjasat janë që dëmtimi është aq i madh sa do të mbes përgjithë një invalid në një karrocë që do mundohen ta shtynë. Berisha apo Basha? Në mos këta, cili mund të jetë tjetër dhe ai tjetri? A do të jetë një luli dytë që pas tymit të gjatë, 8 vite më vonë, mund të dalë sërish besprer për Sali Berishën? Si përfundove kështu, oi, oi. Vajtojcat kanë punë këtu në PD. Qarëset profesioniste e marrin frymëzimin aty në vend për të thurur vargjet e vajtimit dhe më pas interpretuar me çerrje shfaqesh, shkulje flokësh e klithje gjame. Që nga 11 dhjetori në selinë e PD-s shfaqen herë-herë dy grupime, të Berishës dhe të Bashës që nuk lëshojnë zyrat. Vulat janë dy, logot janë dy, personazhet që duan kryetar lëkun dy, ndërsa për krasit e qorientuar janë shumë. Po antarësia e thjesht, po votuesi këti subjekti politik, ku është? Njëri mjek dhe tjetri jurist nuk po dallojnë më as humanizmin dhe as ligjin, sepse për moral nuk flitet. Tutje moral, kryetar lëku do të ndenjura, një ta qash, një ta mbash, e një ta japësh me qira. Po kush e merë, ashtu si është bërë, qani Vajtojca. Jo për atë grush njerëzish të veshur mirë me petkun e deputetit, ish deputetit a ish drejtorve, që edhe pse 8 vite në opozit, pe a gia dalin, dhe ami pushtetit të mpaka gjatë. Qani Vajtojca, për opozitarizmin që po heq frymën e fundit nga dy personazhe që dikur bënin kryq për njëri tjetrin dhe sot janë gati të gozhdojnë në kryq njëri tjetrin. Lulzim Basha kërkon edhe një shans të pestë për të përballur me zgjedhjet, edhe pse asnjëherë nuk ka fituar. Berisha po kërkon rikthimin aty ku e nisi, por fati i keq që idenë rilindjes ja përvetsoi Rama këtu e 8 vite më parë. Ndaj, thuajse si sinonim të saj ka sjell rithemelimin. Më bëni edhe një herë nuse, pa diun si nuseroj. Ama kjo skemë e moçme nuk mund të heq dorë nga veset e saj, pa çka vellus e nuserimit. Qani Vajtojca, a nuk po frymzoheni? Burrat po nxjerrin edhe gratë demokrate për të përleshur me fjalor të siguruar pa shumë mund, mu Bashën bust lanës. Erdhën përfaqësueset e Berishës, lajmëron një burr. Dalin gratë e Bashës. Ku shkoni moj? Si nuk ju vjen turp? Po ikni nga keni ardh. Basha, Basha. Një Vajtojcë vjetër e kap vargu në ajër. Shohu PD e pritefën. Erdhi nga Amerika për ty, oi, oi. Ka takuar të madhin, oi, oi. Erdhën ambasadorët, oi, oi. Të dy palët pretendojnë se kanë shumicën, atë shumicë që e përdorin si mish për topat e baltës që derdhin mbi shoshoqin. Basha ka nevojë për çdo të huaj, qoftë ai edhe një turist ditor që kalon aty parë nga PD-ja. Mjafton të quhet James, Han, Francesco, Erdogrul apo Jorko. Imagjinoj që ata të jenë sa profesues diplomatik edhe në përfundim mandati. Erdhën ambasadorët, oi, oi. Shohu PD-ja na lulzo. Takimi qatë më shumë se një orë. Dalin ambasadorët. A e pan të sëmurin që lëngon? Ata dhan shpres, do bëhet mirë. Gazi i madh na ka kapur. Jo, gazi që përhësh jetë si mbështetësi më i madh i Lulzim Bashës dhe eminenca gri që të këput mu në kokrë të ligjit si krye jurist. Po çfarë gazi, rrudhni busët. Ambasadorët ikën dhe as komposto nuk lanë të kisë muri. Kush tjetër po vjen? Erdhën marangozët, oi, oi. Marangozët po bëjnë fest, kanë goxha punë. Para ditë ndërrojnë një praf, mbas ditë vjen një fuqi tjetër dhe e shkatron, ata që shkatruan vendosin pravën e tyre, të tjerët kundërpërgjigjen me shqyerje dere, po unë zyrash, çështje vule dhe logoje që e shëtisin nga logjet e menderjush kryetarëve. Deri tani nuk ka dalë ndonjë demokrat që të shprehet, nuk duam as bukë, as ujë, as rrugë, as punë, as pushtet, për vetëm ju të dy të mos grinteni. Këtë e ka partia tjetër, që past ymër edhe ajo, shin lëmën dhe hargaliset teksa sheh rivalët. Oh, çukënaqëm. Ata marrin benefitet e pushtetit. Ata hanë që të dalë për para në menun qeverisë të pasur me korupcion, afera, punësime klienteliste, influencë qeverisë dhe si aperitiv, kanë propagandën që tret pjatën e bolshme të apuzimit. Kur opozitarizmi ka kaluar në agoni, çfarë pret nga të shëndetshmit në qeveri? Vajtojcat e nende në PD për të lëshuar gjamën e fundit.
Të rita me thrime, oi. Më ike në lule të rinis, vetëm 31 vjeç. Oi. Po si e vrave kryesën tënde, oi. 77 vjeç do të bëhesh sërish baba. Oi.